Pika tjetër për miratimin e kryes së shërbimit të pasur. Mes ditën e së ëndës, këshilli bashkiak i Durrësit do të zhvillojë mbledhjen e radhës në ambientin e Pallatit të Kulturës Aleksandër Moisiu, duke zbatuar protokollin e sigurisë anti-Covid. Në rendjen e ditës janë parashikuar 16 projekte vendime. Konkretisht, 1. Miratimi i familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi kushtëzuar për bllok ndihmën ekonomike deri 6% dhe fondi nga të ardhurat e bashkisë për muajin qershor. 2. Miratimi i përdorimit të fondit prej 541.801.000 lekë pa të vështë të përfituar në zbatim të vendimit të këshillit të ministrave për përdorimin e fondit të rindërtimit për financimin e rekonstruksionit të njësive individuale të banimit dhe njësive të banimit në ndërtesa pallat në bashkinë Durrës, Kruj dhe Rogozhin. 3. Miratimi i përdorimit të fondit prej 127.823.334 lekë pa të vështë të përfituar në zbatim të vendimit të këshillit të ministrave për përdorimin e fondit të rindërtimit për financimin e rindërtimit të banesave individuale në bashkitë Durrës, Kam, Zvor, Shijak dhe Mirdit. 4. Miratimi i përdorimit të fondit prej 20.935.657 lekë me TVSH, i cili do të merret nga fondi miratuar me vendim të Këshillit Bashkiak për përforcimin e terrenit nga rrëshqitja e dherave në zonën e ndodhur në lagjë nr. 10 në Kodër pranë Curilave nga ana veriore dhe perëndimore e saj dhe për objektin e ndodhur në faqen e Kodrës në fshatin Shkallnur në njësinë administrative Rashbull. 5. Vimi procedurave të prishjes së detyruar të objektit pallat 25 fraksion 1, rruga Ysen Mishketa Durrës. 6. Miratimi listës së përfituesve nga programi i rindërtimit në njësitë administrative numër 1, 2, 5, 6, Rashbull, Katun Dyri, Bashkia Durrës që do të përfitojnë nga programi i procesit të rindërtimit. 7. Miratimi listës së përfituesve nga programi i procesit të rindërtimit në lagje numër 17, njësia administrative numër 5, rruga Lura, pallati numër 3 dhe rruga Ahmed Dakli, pallatet numër 15 dhe 23 të dëmtuara nga tërmeti. 8. Miratimi listës së përfituesve që do të përfitojnë nga programi i procesit të rindërtimit për pallatin Kastrati, rruga Ramadan Veliu, pallati numër 458, rruga Beram Tusha, si dhe pallati numër 1062, rruga 26 Nëntori të dëmtuar nga tërmeti. 9. Miratimi listës së përfituesve që do të përfitojnë nga programi i procesit të rindërtimit për pallatin numër 3, 5, 7, rruga Bashkimi, pallati numër 1, rruga Demokracia, pallati numër 2, fraksion 1, rruga Progresit, pallati numër 6, rruga Mileniumi dhe pallati numër 4, rruga Minerës në njësinë administrative Manës të dëmtuar nga tërmeti. 10. Miratimi i ndryshimit të vendimit të Këshillit Bashkiak për sa i përket listës së përfituesve nga programi i procesit të rindërtimit për 4 banesa kolektive, lagja 17, rruga Lura Durrës. 11. Miratimi i ndryshimit të vendimeve të Këshillit Bashkiak për sa i përket ndryshimit të listave emrore të familjeve përfituese të grantit për rikonstruksionin ose riparimin e banesave të dëmtuara si pasojë e tërmetit për shkak të ndryshimit të kategorisë të dëmit të shkaktuar. 12. Miratimi i ndryshimit të vendimit të Këshillit Bashkiak për miratimin e strukturave organizative dhe rregulloreve të brendshme të funksionimit të ndërmarrjeve dhe institucioneve në varësi të Bashkisë Durrës. 13. Miratimi i ndryshimit të vendimit të Këshillit Bashkiak për miratimin e buxhetit të Bashkisë Durrës për vitin 2021 dhe projekt buxhetin afatmesëm të Bashkisë Durrës për vitet 2021-2023. 14. Miratimin e kritereve, procedurave të përzgjedhjes anëtarëve të Këshillit Vendor të rinisë si dhe mënyra organizimit dhe funksionimit të tij. 15. Miratimi i ndryshimit të vendimit të Këshillit Bashkiak për miratimin e zonave të destinuara për parkim në qytetin e Durrësit, në të cilat qëndrimi i mjeteve kushtëzohet nga pagesa e njëshume që varet nga kozjatja e qëndrimit. Dhe 16. Për miratimin e dokumentit të parë të programit buxhetor afatmesëm 2022-2024 të Bashkisë Durrës. Kjo mbledhje e Këshillit Bashkiak do zhvillohet në sallën e Qendrës Kulturore Aleksandër Moisiu, pas një periudhe të gjatë në dallim nga paraardhëset që janë zhvilluar nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik.